Të dashur bashkëqytetar, humbja e jetës një djali 25 vjeçar, nga tekalimi ekstrem i forcës një efektivi policie, ishte një tragjedi për familjen dhe një lajm tronditës për të gjithë shoqërinë. Pamundësia fizike për të qenë këtu i pranishëm ma imponoi shtyrjen në kohë të këtij mesazhi, sepse nuk mund ta bëja thjesht me gërmë, pa zë, pa syt drejtuar nga të gjithë ju. Kështu që mesazhi sot mund të mbetet pa prekur edhe ngjarjet e dhunshme të pasdites djeshme, të cilat nga tragjedia morën sebebin për të shpalosur me të gjithë vulgaritetin brutal të frymëzuesve të tyre. Por në radhë parë jeta e humbur nga akti fatal i efektivit policisë. Sapo kam zbritur në Tiranë, kam shkuar në familjen e të ndjerit. Jam prekur pa mas nga pritja e tyre dhe urtësia e fjalëve të babait Klodianit. Asnjë lule vetme nuk mund preket në Tiranë në emrin e tij mbir. Ne duam drejtësi, jo zhurmë politike, më tha ai. Por dua t'i drejtoj familjes të afërmve dhe miqve të djalit të humbur edhe publikisht shprehjen e ndjesës dhe të keqardhësime të thellë, bashkë me ngushëllimet e mia të ndjera për humbjen e tyre të patregueshme. E kam fare të qartë se fjalët në rast janë krejt pafuqishme për ballëdhimbjes e boshllëkut që përjetojnë baba, nëna, motra, vëllezërit e Klodianit, xhaxhallarët, dajat, e djemt dhe vajzat e tyre. Por përveç fjalëve të ndjesës dhe ngushëllimit, drejtësisë për viktimën dhe reflektimit mbi ngjarjen, qëndrimit afër familjes dhe marrjes pjesë në ndihmën e tyre, asgjë tjetër nuk mbetet fatkeqësisht pas një jetë të humbur befasisht. Efektivi i policisë ka vrarë një njerëz në mënyrën më të pashpjegueshme deri më tani dhe krejt pa asnjë lidhje me ndonjë mision, operacion apo objektiv të lidhur me aktivitetin e policisë së shtetit në atë vend dhe në atë orë shumë të vonë. Por pavarësisht faktit se vrasja e njeriu të shkryer thjesht e vetëm nga një njeri tjetër, arma ishte shtetit. Prandaj dhe ndjesa i takon shtetit, bashkë me angazhimin e zbarjes plot dhe të ndëshkimit ligjor të autorit. Autori ka kaluar me njerët duarve drejtsis dhe me pa tjetër do të hetohet dhe do të gjykohet nga organet e drejtsis në pavarësi e pansit plot. Akti i ti gjanë fari pa kuptushëm, përveç se krejti parë syetushëm për aq sa dim. Por sigurisht nuk kemi ne, po drejtësia që ka barën e fjalës fundit, për shkallën e fajsis autorit për parë ligjit. Sa do i madhësh në të rast padurimi për ta vënë në vend drejtësinë, drejtësia ka nevojë për të hetuar gjithçka. Sa do e padiskutueshme të jetë fajësia efektive policisë në sytë tanë, drejtësia ka nevojë ta dëgjojë edhe atë. Drejtësisi duhet koha e saj. Por në ndërkohë, sa do e natyrshme është që në rast të tillë, sa absurd që dhe ekstrem kur e dëgjon, emocioni i fortë dhe po ashtu ndjenja e revoltës së menjëhershme është te jetë dhe mosdoshme që të mos ombasim thellësi e të mos lejojmë me emocionet apo më keq akoma kundërshti dhe shëmtuar e politike të ngatrojnë rrugën reflektimit tonë. Lejoni të ribëj reflektimin tim me zë të lartë pasi kam bërë disa herë me vete, qysh se mora lajmin e vdekjes tragjike të djalit 25 vjeçar nga arma e policisë shtetit. A është kjo ngjarje krejt e shkëputur nga vje e sjelljes policisë shtetit, apo mos është vallë kulmimi një devijimit më pashëm prej binarëve të lishmërisë ka policia shtetit? A ka qenë vërtet policia shtetit e prirur të tejkalojë të drejtën e ushtrimit forcës në vitin anë vitet e fundit, sikundër u akuzua për shembull nga zoti presidenti i Republikës dhe jo vetëm nga ai për fat keq? A janë drejtues të sotëm policisë shtetit ose qoftë ministri i brendshëm, personazhe lidhur me krimin, individ korruptuar apo të më ngarkuar politikisht në kryerjen e tyre së tyre, dhe a kanë shfaqur ata shenja vetmajësie, brutaliteti apo papërgjegjshmërinë në detyrë, duke ndikuar negativisht në moralin dhe në sjelljen e trupës së uniformës blu?
Përgjigja objektive këtyre pyetjeve ndihmon çdo që dëshiron të jetë objektiv, ose për të nxjerrë mësime nga ngjarja tragjike, nëse ajo lidhet negativisht me të paktën një nga tre pyetjet që sapo ngrita, ose për të konfirmuar moslidhjen e kësaj ngjarje të rëndë, qoftë me kursin e policisë së shtetit, qoftë me integritetin moral dhe profesional drejtuesve të saj më të lartë, përfshirë edhe ministrin e brendshëm. Kthehu ju lutem pak në kohë, me sy të kujdesit suaj, dhe shikojeni vajzën e shqiponjave, Ina Nukën, studentë e shkëlqyer të Akademisë Policisë, e cila humbi kishat e dorës, sapo kishte nisur punën e shumë ndëruar nga goditja kriminale një protestuesi dhunshëm mutek parlamenti i Shqipërisë. Shikoni kolegët e saj, plot 76 plagosur, me kartel spitalore dhe mbi 100 tjerë të lënduar dhe trajtuar me ndihmë të shpejtë mjekësore, nga goditjet me gur dhe me sende të forta pranë kryeministrisë, ministrisë brendshme, kuvendit, e nëpër pika tjera përgjatë ofensivës seriale të protestave të dhunshme të dy viteve të fundit, të cilat e sprovuan pafundësisht maturinë e policisë së shtetit. Shikoni edhe efektivin e uniformës blu, i cili sot, tani, rrezikon të humbë shikimin nga një goditje kriminale gjatë protestës së dhunshme mbrëmë që i ka shqyer kokërdhokun e syrit. Shikoni pak veten tuaj, bllokuar deri para pak kohësh, me muaj e muaj, çdo pas ditë në hyrje dhe dalje Tiranës nga një tjetër ofensivë protestash, të cilat e sprovuan pafundësisht durimin e policisë së shtetit. Shikoni edhe episodet e tjera nëpër hartën e skenave të nxitura politikisht dhe më thoni ku, kur, si, sa, në tërë zinxhirin e ngjarjeve provokuese, dhunzitëse dhe dhunshtruese në uniformën blu, policia e shtetit të i kaloi të drejtën e saj të ushtrimit të forcës që jep ligj. Qindra e qindra epizode, mira e mira gur e kapsolla, e shishe me benzin, e dreqen me brirë mbi kokët e policëve, qindra prej të cilve janë lënduar fizikisht dhe nga anë tjetër, laj e thaj, një rast i vetëm, a i tek parlamenti, ku policia e shtetit nuk bëri në fakt asgjë më shumë se sa çdo polici e planetit demokratik në një provokator i famos, antik dhe politik. Natyrisht, nuk mund të llogaris këtu farsat me aktorë dhe me provokatorë që kanë luajtur para kamerave rolin e viktimave imagjinare të dhunës policore me trupat e tyre, pasi e kanë qelluar, shtyrë, shar policinë sa u ka dashur qefi. E pra, kjo e jona e Shqipërisë sotme, për plot 7 vjetësh, nuk është një polici që e ka kollaj të tregoj shkopin dhe kuja sjell majtundës, e humbi një trup e yshtur që ta qoj në përmend të tregoj armën e zjarrit kur ti nuk i ndalon një patrullë lagje. Tragedia natës para dy ditëve është një epizod krejt shkëputur, fatal, i dënushëm, i pafalshëm, por pas një lidhje me frymën dhe punën e policisë së shtetit shqiptar. Kushtot kundërtën, ka thjesht një opinion ndryshëm, rëndon politikisht motivuar, por fatmirësisht nuk ka fakte që të provojë atë që thotë. Dhe presidenti i Republikës, që është në fakt prova më ulëritëse e përdorimit disproporcional të forcës së inatit politike personal në dëm të etikës institucionale dhe vetë ligjit, është një parafundit që duhet hap kamarën e gojës për sjelljen e policisë së shtetit. Jo thjesht sepse është qysh kryetherës njëri ndër nxitësit dhe organizatorët atyre serialeve dhunshme që kujtova pak më lart, as sepse qoftë sa për syfaqe nuk e ka thënë kurrë një fjalë vërtet solidariteti për efektivat e policisë në presionin e dhunës, po sepse është njëri ndër shembujt më të këqij të sjelljes shoqërore dhe institucionale në historinë e shtetit shqiptar. Si të qoftë, është i parafundit në rast, sepse i fundit që mund t'jap gjykime morale e të bëj leksione karakteriale për se si duhet sillet policia e shtetit apo se si duhet reagojë ministri i brendshëm. Pas ngjarjes tragjike të natës 8 dhjetorit, është kryetari kukull i opozitës, Lulizim Basha. Ai në fakt është shëmbulltyra e pafuqisë morale dhe e dobësisë karakteriale. Jo thjesht sepse është udhëheqësi i disa revolucioneve të mbetura alternativë, cilat vetëm në arritje kanë pasur plagosjen e policëve, as sepse është ndotësi numër 2 i policisë shtetit me baltën e pafundme të shpive dhe akuzave, pas kuturbusit numër 1 të historisë Shqipërisë që ka mbi kohë ai bashkë me Partinë Demokratike, por sepse është ministri i brendshëm i masakrës 21 janari.
ku nuk ishte një polic patrullë që vrau njëri në mes natës një rrugicë periferike, në rrethana krejt absurde, po ishte qeveria, kryeministria, e kthyer një bunker me dhjetra kryqëzjarë që vrau katër protestues, krejt pajisor, kur protesta po shpërndahej, pa llogaritur sakatimin kafshëror të qindra të tjerë. Policia e shtetit sot nuk ka asnjë krahasim me dje. Rezultatet e saj sot nuk kanë asnjë krahasim me dje. Gjendja e rendit të sigurisë sot nuk ka asnjë krahasim me dje. Sjellja efektive të policisë sot nuk ka asnjë krahasim me dje. Faktet, shifrat, opinioni publikut flasin kokëforsisht për pamundësinë e këtyre krahasimeve. Por gjithashtu, nuk ka asnjë diskutim se si çdo pyllë që ka derrat e vet, ka dhe policia shtetit të padenjën e saj. Dhe askush asnjëherë nuk ka pretenduar të kundërt. Përkundrazi, vimësisht pastrimi i radhës së policisë nga të padenjën ka qenë pjesë e reformimit dhe transformimit të saj të vazhdueshëm në këto 7 vite. Drejtuesi më i lartë i policisë shtetit sot, përfshirë ministrin e brendshëm, nuk janë as të rënë nga qielli, as pa gabime. Në këto vite të ngarkuara pune, pa orar dhe pa u ankuar kurrë për vështirësitë e përditshme. Ama askush nuk mund ngrej akuzën në drejtim tyre, me fakte në provë, flasë se në lave rrugësh e dokra mediatike e shkollaj fare, asë janë lidhë me krim, asë janë të korruptuar, apo të mbingarkuar politikisht, dhe asë se me sjelljen e veprimeve të tyre ndikojnë negativisht në trupin e përgjithshëm të shtetit. Siç nuk krahasohen natën e ditën, nuk krahasohen dot, jo vetëm puna dhe sjellja e policisë së shtetit dje sot, po as shkalla e tolerancës dhe niveli i dëgjimit të qytetarëve nga qeveria dje me qeverinë sot. Unë jam krenar që në këto 7 vjet e 2 muaj qeverisje, protesta e ka rifituar qysh në kryet herës të drejtën e humbur të qytetarisë në vitet e zymta të qeverisjes së vrasëve të saj me presionet e derit dhe me armët e zjarit të shtetit. Kur ne sapo e kishim nisur rrugën e qeverisjes së vendit, tamam 7 vjet më parë, u zhvilluan në Shqipëri protesta më e madhe dhe më qytetare e viteve të pluralizmit demokratik. Ajo e refuzimit të armëve kimike, ku nuk u thyë asnjë xham, nuk u plagos asnjë policë, nuk u doqë asnjë fije bari, dhe nuk u shfaq asnjë grims nga rrugëqëria dhe halabakëria tipike e protestave të nxitura dhe organizuara prej pushtetarëve të rënë nga vakti, që duan të rikthehen në pushtet me pahirin e mosarsyes, me inskenimin dhe pambarimta dhe me dezinformimin sistematik të opinionit publik, deri edhe për të vdekurit në spitale. Në atë protest masive atëherë, fitoi populli dhe reflektoi qeveria, e cila dëgjoi popullin dhe ju nështrua jo shëmbullit forcës, po forcës së shëmbullit, të protestuesve të pa numër të gjitha moshave dhe shtresave dhe krahinave. Po ashtu në protestën studentëve 2 vjet më parë, si sot, ku përjashtuar në një ekses disa ndotësve të mjedisit demokratik të futur si kalauz të partive të shëmtis dhe të gjullurtis antiqytetar, asnjë xham nuk u thye, dhe asnjë fije bari nuk u doq, dhe përsëri fituan studentët dhe reflektoi qeveria. Dhe qysh nga një fillim, i para 7 vjetëve më pas dhe deri më sot, s'ka bërë vaki asnjëherë që qeverisja jonë degradoi në arrogancën, brutalitetin, shëmtinë të kalimit të drejtës së ushtrimit të forcës qytetare për të imponuar çfarë do qoftë në rrugën e zbatimit të vendimeve të veta. Ndërsa policia e shtetit në asnjë rast nuk ka shërbyer pushtetit, por ligjit dhe popullit shqiptar. Pavarësisht se nuk kanë qenë të pakta herët kur jemi ndeshur me skenime kërcënuese, përballur me provokime të rrezikshme, ballafaquar me agresione brutale dhe të shëmtuara, ne kurrë nuk e kemi keqpërdorur policinë. Kur nuk e kemi hyshtur atë politikisht, kur nuk e kemi kërkuar nga ajo, atë çka kur nuk e kemi dëshiruar në fakt, për plasje me forcë, me ata që mendojnë ndryshe dhe që protestojnë. As kur protestuesit kanë qenë jo qytetarë, as popull, po militant dhe fanatik partish kundështarë, të mbledhur me autobuza të paguar nga njësitë komunale, me cilëve ka spikatur në të gjithë shëmtinë e vetë dora e huliganëve, pa dhe, pa dinë dhe asiman, si ata që mbrëm i vun flakën në pemve të kishtinë dhe të vidit tri, për turpin e frymëzuesve të tyre të patursh, policia ka qenë shtetit, jo e pushtetit, e ligjit, jo e maliqit, e mundimit dhe durimit, jo e hurit dhe elitarit. Prandaj sot, duhet të them të gjithë efektivet policisë shtetit,
Në radhë para atyre që edhe mbrëm u përballën me gurët, me zjarrin dhe me gojën e pistë të tufës hjenave që donin të shqyrin dritare dyre institucionesh, në emër të Klodianit shkret po për llogari të katërshës së valltarëve të shpatëve të sherëm që të ndjen krenar për uniformën, për sakrificën, për shërbimin e palodhur ndaj ligjit, vendit dhe popullit të tyre. Efektivi policisë që shkreu armën kundër Klodianit është vetëm një përjashtim tragjik që përforcon rregullin e konsoliduar në tërë këto vite se policia e shtetit është mbrojtësja e qytetarëve, jo kërcënim për jetën, për të drejtat dhe për liritë e tyre. Menjëherë, pas marrjes së njoftimit për ngjarjen, ministri i Brendshëm ka informuar dhe më ka vënë dispozicion dorëheqjen e tij. Dhe jo vetëm për të larë gojën, por duke më shpjeguar pse tërheqja e tij nga posti i lartë ishte rruga e duhur për të personalisht, për mua që i kam besuar detyrë dhe për qeverinë e për shumicën tonë qeverisë. I kam thënë presë të them, se dhe kam dashur ta shohë në sy, ta dëgjoj dhe të ndëgjoj, dhe të jem bashkë me të, në momentin e hedhjes këtij hapi të rëndësishëm. Jemi takuar dhe sot, dhe jam shumë krenar për sensin e përgjegjshmërisë qytetare dhe kuotën morale me të cilën e mat veten dhe detyrën e tij Sandër Leshe. Unë kam ditur, sot do ta mësojmë të gjithë ata që duan të besojnë tek fakti se në këtë vend, jo, nuk janë të gjithë njësoj. As politikanët nuk janë njësoj. A i s'ka as një lidhje me aktin e rënd të efektit policisë, as direkt, as indirekt. Por është vrarë një djalë 25 vjeçarë dhe është hapur një varë në shpirtin e një familje shqiptare, e është krijuar një brend në shpirtin e një populli të tërë. Tjetër të ndash dhime me fjalë, tjetër të adresosh brendën me një gest njërësor, qytetar, si shqiptar i mirë, duke përcjell për gjithë një mesazh ndjese që vlen sa 1 milion fjalë. E di dhe zëre se i kam dëgjuar gojë të shturura të atyre të cilët nuk mungojnë kurrë të na turprojnë si popull, si vend, si bashkësi njerëzish, që do thonë çfarë nuk do thonë pastaj, po le thonë çfarë të duan, sepse fundja, çfarë e sotme nuk e thotë dot gjithën pra si për nesh, koha do ta tregojë dhe historia do ta thotë pa i lënë mangut asgjë askujt. Kur kam hyrë këtë godinë, kam thënë se zyra është e imja, përsa pushteti është juaj. Me siguri, shpesherë nuk kam ditur ta tregoj si duhet se njerëzit e vendi janë arsyeja pse jam unë këtu, jo zyra. Pa diskutim që nuk jesh askujt veçmeje e faj, që mund duke më arrogant, i vetë mjaftushëm, i pa të gjushëm dhe i tjerëve, nërko që dëgjoj dhe komunikoj me aq shumë njerëz, aq shumë. Pa dyshim kam bërë dhe unë gabime dhe mia, por nuk e mbaj mend, base e ka fajnë kujtesa ime. Një tjetër kohë dhe një tjetër qeveri që të përpiqet të jetoj me sensin e përgjegjësisë qytetare dhe të synoj kuotën e duhur morale pa i përmbisht asnjëherë nevojës për reflektim, sidomos në momentet më të vështira, pa u trembur nga nevoja për të kërkuar ndjesë dhe mbi të gjitha pa e ndarë veten nga ndjeshmëria popullore. Jo se s'ka rrugë tjetër, po sepse nuk duam një rrugë tjetër. Motra dhe vëllezër, jo gjithnjëherë dalim dot. Nga njëherë dhe gabojmë, rëzohen, i dështojmë, po i në sigur që gjithë një përpiqemi me mish e me shpirit që t'ja dalim, për të qënë sa më shumë në lartësinë e besimit tuaj dhe të ambicisë sonë për Shqipërinë, që duam të gjithë, dhe që të gjithë e duam më të mirë për fëmijët tanë. Faleminderit, Zoti ju bekoft gjithë.